Përshëndetje shikues nderuar, jemi rikthyer me edicionin e emisionit aktual dhe po lajmërohemi nga konaku I Zef Simonit nga fshati Stubull Epër në malsinë e Karadakut, ku sot do të bisedojmë për traditën e përpunimit të alkoolit rakisë së shtëpisë. Dhe të gjitha këto domethënë për traditën, për mënyrën se bëhet, do I diskutojmë me zotin e shtëpisë Zef Simonit. Përshëndetje Zef. Përshëndetje. Mirë se të kena gjetë. Mirë se keni ardhur, mirë se ka pru zoti. Jemi këtu domethënë pothuajse duke hinë vjesht. Edhe kjo është koha ideale për me fillu me I mbledh perimet, pemet dhe ti që merresh me distilimin e alkoolit për me nisë me barakin. Edhe këtu po I shoh disa fuqia, disa kaca të vjetra. Këto kaca të vjetra. Ku I ke marrë këto? Këto të kohës mëzhme gjyshje babi këto I kanë lanë, megjithëse tash me këto na spunojmë. Po. Është mirë edhe me këto, po kanë dalë tash ato tjera trejat. E këto në I maj pak si... Për ta kujtu të kalume. Me kujtu të kalume. Traditën e vjetër, e? Po. Dërkohë këto I qes lullem, I bojnë ato farë I zbukuraj. Domethënë këto janë... Po. Kryesisht, po. Për me kujtu se si është punu rakia në të kalumen. Edhe këto fuqijet e vogla. Po, edhe këto. Këto janë vjetra duket, a? Vjetra, po shihet. Kanë pas 10 litrëshe, 20, deri në 200 litra, janë atje larg atje. Varësisht për nevojës. Po, qysh ka pas. Mirë, më trego pak, po I shoh këto artefaktet vjetra, që sa gjenerata merreni me destilimin, prodhimin e alkoolit? Po, na kena trashëgimi, këtë stubulla në fakt, po sidomos familja ime është trashëgimi e të parëve. Domethënë kjo shkon brezës brezi. Pe kujt e ke trashëguar ti personalisht? Unë pe babit tim. Po. Babi në fakt ka qenë jetim, po e ka pas nënën shumë të fort, gjyqja ime, Jana, që është e tërzijave të Karadakut, në thonë. Ajo konë punëtore e fort, e njohin të rajonin atë. Edhe kështu që na kena, si të rajim, ka pas dëshirë me marrë këtë, jo si hobi sen, po edhe pak për fërtimi. Po, për fërtimi, po. Më të regot është këto fuqit e plastikës, këtu besoj e mon fermentimin e pemëve. Në të regon pak, dhe me thonë, edhe qka kena këtu? Ja, këtu është molla. Molla. Molla, kemi jetë maqinin bluse. I blu e bëj, do thonë si pestil gati si bëm, edhe e fermentoj, e lypa ja atë kohën e vetë, kur kërkufët tani me bo raki. Sa ko duhet për me kalu në fermentim kështu, për me mujtë me qene gatshme për procesin tjetër, dhe me thonë, pjesën tjetër të procesit? Kret kjo, fermentimi e ka punën më të madhe. Po. Fermentimi si ta varet pej temperaturës, edhe varet pema qëfar është bo. Nëse e ka 15 deri në 21 ditë. Po. E këtu ke vetëm mollë apo ke pemë të ndryshme, dhe me thonë? Kjo molla, për fatë që të fillu molla, në aton janë kumla... Po, a ti shohim pak edhe ato? Po, na trego pak? Dhe me thonë, disa loje prodhon, ha? Po, në fakt... Po, sa loje të rakis prodhon? Që këtu qenë ka... Kumla... Generike dhe po kumla? Jo, kumla magareshe I thujmë në tashin këto në I kalon atë të parë, që ka për... Që I thoni kështu? Janë të vogla, po janë konformë Jo, janë pak si këto piqen herë të verës. Verurën, në fakt, du të në qujtë, po tash... S'po di unë qysh mi... Po, dhe më thonë e konat emnin specifik. Po. Mirë. Ato gjenerikat, dhe më thonë kumlat e tonat, Karadakin, pa shas që jasi, I koma që janë... Ta shu shojmë edhe ato. Ato janë në proces, veç, sot jam veç, to e bora kia. Këtu dhe më thonë I kene edhe disa fuqia të vjetra që... Kaca që I runë, dhe me thonë. Po, këtu është rujt rakia. Po. Kohën e s'ka pasë atërë, kuptojmë, na, edhe unë I ruj këto. Edhe ati është bërë fermentimi të ato tja. Qëtojmë po, fermentimi, këto është rujt rakia. Mirë, më të rego pak, a është ma mirë me materialet e vjetra me punu, apo me këto trejat? Trejat janë plastika, hekuri, dhe me thonë... Plastika, fermentimi do të me qenë edhe... Si për unë e kaca I quj. Po, kaca. Po, edhe ajo du të më unë e dedikume për... Enkas për atë punë. Enkas. Po, në Kosovë nuk kemi bash ashtu si asi, me gjithë se kërkohet enkas. Po, ato nuk kanë mujtë edhe mu përdojë qatë shumë, dhe me thonë? Varat tash, se qysh, do ketë ato kanë pasë dishka nëjë material. Po. Kështu që
Këto janë disa për rakijave që i ke prodhu ti, Po, a? këto janë dekore, shishet lloj-llojshme. Unë kom jetu në Kroaci, Po? një kohë gjatë, që 5 vite jam kthy. E këto shishe dekore shka po shifen, Po? për Zagreb i kom pru se këtu. Dhe me thonë zvukurimet. Po, mirë, më trego pak tash ti kjo këtu, çfarë lloji tash ta shikojmë pak. Kjo çenka kumlës nëse zgaboj. Unë e di... Plymli, apo gjermanisht nga shkrume. Gjermanisht kjo si shishe ma ka pru vajza për Zvicre. Po? Si shishe dekora. Kjo është kulumri mrena. Kulumri? Po, kulumri ka. Se ka një lloj rakije të pemëve, dhe me thonë, interesante. Po, si liker. Liker. Kulumria, mo, liker, dhe me thonë, e shpijës. Po kjo këtu nga qenka nga mjalta nëse zgaboja. Kjo është njëna pej rakive ma të kërkume, po dhe ma shtrenjta. Sa dallon, sa është ma vështirë me bo këtë lloj rakije prej po më dhe pemëve tjera që i kemi standard në fushat dhe në tregun e Kosovës? Si që kërkon pun pak, e ka ato kohënat e caktume, dhe me thonë terminet se na shqiptar pak i lomi, jo anë edhe pak asë, dallon paraditën me mazditin. Paraditën me mazditin, me mazditin, e lemës thojme një ditë të dy. Po, edhe këto, qëfar të është kjo? Na trego pak? Kjo është në Austri, ku i na konë, kena po kursin. Që ju kanë të regu se se... Dhe me thonë, ti e pas ke kombinu metodën e vjetër familjare me ato që ju kanë thonë. Po, se unë në fakt kam thonë që di ato i boni si gjithmonë. Po, mësimi në Austri, kursi Austrisë, mu më ka bon, mos flasë, mu duhe vëzërë se... Ta ka dhënë bazën, ta ka forcu bazën që e ke marrë pej familjarëve, pej gjyshes, babës dhe të tjerëve. Dhe më thonë, qdo kush e pjek, rakin, kush e bon rakin në rajon, e bon, po destinimin së në e bon, qka kërkohet, destinimi është me rëndësi. Këtu e pas kemi bes një shishe në flamurin e Gjethit që e shojmë në flamurin e Kanadas. Ashtë. Dhe thonë, qëfar rakije është kjo? Kjo, edhe kjo du të më konë në kulumris. Kulumris. Dhe me thonë, ti ban lloj rakijes të... Kulumris, liker. Liker, po. Kulumrije, vishnje, arre, njalte, kumull. Për çdo peme shka si a kushtu më rëndësi. Ta shojmë edhe këtë pjesën këtu dhe me thonë ku masi që ndodhë dhe me thonë kjo fermentimi, do kalojmë të procesi prodhimit, po ma trego pak për këtë hapësirën këtu, çka është kjo? Kjo është hapësira, në fakt këto mu degustu e kom, po s'ma ka po ma i mjeshtet në ese, e tavolinën qërëse, e këto jënë rakija. Po, do me thonë këto që i ke bo vitin e kaluma, po, viteve të mahershme. Po, që kom bo në vitin e kalumë krejt, po dorën e dytë si thujmë na. Po? Dorën e dytë se mund do që edhe 3 herë në pjetë. Po, 3 herë. Nëse së bonë në të mirë, edhe kom edhe 3 herë që bonë, tërit sa të vinë kvaliteti. Kvaliteti. Basë profesorit, dhe më thonë, këto vozat që i thujmë... Po? Trego? Vozat që i thujmë, këto për kazanat që i kemi na zakon shumë të në Kosovë që janë, këta janë të mirë se ja hjek pak atër e të në ullë nësën e asi. Mirë, po rasti jam, se kazani është teknologjia e re, rasti jam, kjo s'ka nevoj fort mu përdojë, se... Kazanët e ri, modern, po. Këta, inoksi të më thonë, kjo i plëcon... Rakia jeme... I plëcon kushtet e prodhimit të duhur, si ma standardeve. Rakia sot që del, si të thoftë të thu se është e 2 vitire. Më thonë se e teknologjia... Edhe këto janë, dhe me thonë, disa llojet ndryshme, nëllë të shikojmë njënën, prapë qenka e raki shtëpije Stublla nga pemtarit e Karadakut. Po, kjo tiketa e... Dhe kjo qenka e Mjaltit. Po, kemi atje në... Të shikojmë e të tjerat, po para se të shikojmë të ato, po kam qef me më tregu pak këtu, se si shkon procesi, dhe me thonë, masi që është bë fermentimi, atje e kena mledh pemen, e kena lumu fermentu, këtu të se cili është procesi, në kalzo pak këtu se... Unë tash të... Po, lutem. Kjo mos ta hapi, se di koka hazër, koka konjina me qelë, edhe me bon
Po, po. Si, Po, hajde na tregot lutem. kjo është gjanarika ose kajsia Po? e stublase. Dhe më thonë. Kjo këto. Po. Vendore. Po, vendore. Tash të... Po? Kjo është e gatshme për të hedhë, domethënë. E hedhi këtu mrena, Po? edhe kur të kryhet, që është në përfundim e sipër atje, ku kemi atë gradën shifët atje, kur të kryhet, atëherë këto që siguris e hapi, Po? edhe derë dhe gjuhët Po, ajo për mbetja. për mbetja po. Edhe du të me konë fort precet me la atë kazanin mrena, mos me met në veturina diçka, më konë pastër fort. Edhe gjuhën këtu me njëherë. Kur e krahasojmë sotmen me të kalumen, domethënë. Po? Më trego pak, a ka qenë ma lehtë atëherë apo tash me e prodhu alkoolin? Tash e kena teknologjinë normalisht, po Teknologjia dhe jo që po thëmë, po kjo është rasti rallë ku jo mune, se ka në për këtë fshatin tonë, që janë akoma është pak e mlume, sigurisht pak kushtet janë matë mira, po domethënë janë kanë kushtet mos flasmi shumë. ajo që është bërë me ato mjetet e bakrit, kazanat e bakrit, është dash me kënë goxha marakli duhesh me qenë për një bon atë lloj mënyre. Tash është pak teknologjia na ka lehtësu. Po. Cilin e preferon ti domethënë personalisht? Unë kam i pas edhe klasik që janë konë kazarat klasik. Po? Kam me po unë kazarin klasik edhe kazarin që i thujnë tashti... Modern, këtë që është, me inoksit. Jo, këta mashinski që po thonë janë dy lloj, edhe kjo teknologjia e rejtë është që ka. E kom dhe men, aty mi pas ata dy veç shikim kështu, për si dekor. E mirë, kjo është lepeza e rakisë tënde, domethënë. Rakisë familjare. Pas kemi një raki këtu, rushi, molle, kumle, are, pas ka dhe are, kjo që ka një interesante. Are është njëna për rakijeve mjaft kërkume, edhe është më shumë një lloj aperitivi ta quaj është, digestiv. Shumë është për lukë. E mirë, këto recetat, ku i ke marrë? A i ke shiku, cilat janë i informu, e ke marrë mësimin nga austriak ti përmende? Sidomos për austriakit. Se këtë thomi që di me se me një profesionale për austriakit. E ke marrë për tyne, ha? E a receta është e ngjajshme, e njëjtë, ku dallon për metodës se si e kemi bë përpara rakin për shembull? Janë disa, për shembull, herët përpara, kena thonë pikat e para janë më të mirë të se në fakt pikat e para do të eliminu. Pse? Se aty është ai helmi edhe sen do të largu. Pastrimi do të mendova aty. Po. Mirë, e kjo këtu, çfarë llojit është kjo? Kjo pas ka një ngjyrë interesante. Kjo ka marrë një ngjyrën e ka marrë prej fuqisë. Prej fuqisë, po. Po, kjo këtu. Nuk kjo është raki rushi? Apo, po? Raki kumle. Kumle? Raki kumle. Ase po që pas mi qitë të trushit. Po mirë, më trego, klientat e tu, a ma shumë i preferojnë këto që rinë fuqia të drunit, apo të inoksit, sepse me gjithat e ko pas kohë, moda rikthehet, prej modernës kalohet në klasikën, në kalumen, çka kërkojnë ma shumë? Po varsisht klient për personit. Shemull të restoran Jozefi, cilë falenderoj, ai ka marrë nësa me mirë. Është klienti joti, po? Po, aty e preferon vinë këtë karadokë e pinë këtë laj. Po, këte këto. Po. Dikushi nuk e pëlqen me ngjyrë, thot kush e di se çka, ka dëshirë pa ngjyrë. Po. Mirë po, diaspora, sidomos edhe njerëzit që kanë kuptuar rakin time, e marrin edhe do më thonë pastër pa ngjyrë. Po mirë, këtë kjo do më thonë, po shoh mjaft llojet pemëve, produktet ndryshme, a i rriti këto pemë? Apo si e ban mbledhjen, apo e kene bashkëpunim me njerëzit tjerë këtu në fshatin e Stublës? Na trego pak, do më thonë, si shkon ajo punë? Përveç kësaj gjanarik kajsije që ai ka atje, që janë stublase, ekzistojnë edhe mollat
egra. Egra dhe mullat e fshatit, Po. që janë pasta që nuk janë të stërpikuna qysh me thonë, Po. Janë natyrale. natyrale, ajo e bën se këtu ka gjithçka, çka tjenë është natyrale. Do të thotë, çka është këtë është natyrale. Kjo Po. s'ka çka të bëj. Mund ndodh e arrës, shembull kena pas viti kaluar ka pas shumë shi i të Po. mëdha se arra nuk ka kvalitet vet. Edhe më ka thonë mështëria, zebe pse Po. aty arra si vjet Nuk sot ka më dalë. duk si asi. Si e të Unë ja motit bëj kalon. punën si Po. të asi, po del pema, për shembull, amëlzimi ato sheqeri që ka, e ka u pas, unë si qes ato harsh ka bojnë, Po. mos flas me Dhe më thonë te e banë mënyrë të S'ka është- sinqert, pastër. Qast. Këtu besë kemi një raki të kumlës me hartën e Republikës Kosovës. Dhe më thonë, pse ke citë hartën këto? Këto logën kom pas dëshirë me pas kështu, po tani Po? e kanë kry këto, në fakt, kom pak një ide, kom qef dikush më asit që me shtin Kosova, pa tjetër me egzistu si hartë, disi, më ma bo një logën një profesionista, maj mirë, Ke qef. Po jo vetëm si prejardhe geografike, sepse të alkoholi shumë e rëndësishme është prejardhe geografike e frutit, po edhe vendit kur është rritë, por edhe njëkohësisht të jetë edhe harta e Republikës tonë, shtetit tonë, shtetit Kosovës. Sigurisht. Në Kosovë, unë jam këthy në Kosovë, valla. Pse e këty në Kosovë? Për Veç që e Kroacisë. du Kosovën, kom qef këtu më kanë si... Se ku mujtë ku dua më kanë. Më tregot është këtë raki, dhe më thënë, a shet vetëm në Kosovë, apo edhe eksporton, përmendet që ke jetu jashtë në Kroacinë, Zagreb. Sa mundohesh që atje me e qu, për shembull, mi njoftë edhe kroatët me produktet artizanale, të likerave, po të rakive, të ndryshme. Shiqo, une nuk muj me bo raki me shumit si kur ta që bojnë raki industriale, industria me pulla, me sene këti. Une bëj raki cilësore, jo ku me ditë se shoh shumë, të më thonë, gati se s'po del diaspora kur të vjen, restoran Jozefi, që është edhe gati se edhe s'po jetë, se 1.000-2.000 litra, Kaç, dhe me thonë, dhe 2.000 litra në 2.000 vit i litra, banë. 3.000 kapaki, se thonë. Po. Varsisht për asoj se sa kanë dhënë pëmt, rrushin e keni të Rahovecit, prapë, dhe me thonë të Kosovës. Është njoftë në rrushi Rahovecit, madje edhe në Malzipi ka jam me origjinune, edhe atje e porosisin kur dojnë në bëra ki cilësore, por tash ta marrë këtë njësin me cila të regon për gradën, duket, ha? Po janë Po. gradat. Dhe me thonë, Këto, si e të përcakton gradën? Ta bojmë pak edhe një gjysëm minutit kimis, të lëndës kimis. Si përcaktohet grada në bërën e alkoholit? grada, më thonë, varet sa grade le rakit, Sa e lënë zakonisht e? 42-5, pe 42 deri në 45. Edhe e matë me këte? Po. Na të regon pak si matë tua, du të më qikë që rakia? Normal. Hajde, Qet rakia. hajde, ta shojmë pak. Ama kjo është dora parë që Po. asi, kjo është e butë që thonë kjo, plotësisht. Pa u bo edhe një herë. Po? Ta shojmë fillimisht si del, dhe me thonë. Po, kjo, do më thonë, në fillim, unë e shoh këtu sa është e fortë, ose sa është kvalitet, kur del, do më thonë, ka del 60, 70, ka edhe 80, në njerë, starti. Se mo, kur pjekët dora dytë, atëre Shkon më nalë. Po, ajo është smitër. Edhe ajo është njësia aty e termometri aty. Po, termometrin e lonë zakonisht me po sa kvaliteti. E nëse e këshim matë me këte, për shemë, si kishë ndohë me Po, këte? do të me këta me shtikë. Aha, okej, në regu, po. Mire, kuptum. Po, tashti, si e pinë njerëzit alkoholin kanë qef ma të fort, ma të but, likerat janë për ata që e kanë dëshirat, alkoholin po kanë qef pa ka amëlsi, dhe me thonë. Liker, unë me thonë, nuk kanë liker grave, të unë. Nuk kanë 30-35, si po 42. Të më thonë me pi liker mosh Si kë? me një vjallë. Po, Kë i mjaltë se s'gaboj. kjo mundu është pej Po. dozë që është marrë. Do me thonë, e banë edhe atë likeri e ka atë përqindin e lartë të alkoholit. Po mirë, kuj prezenton të këto?
këto produktet alkoolit. E di që në Panajër Prishtinës kam taku njën atë. Panajër, për nëshë kërkon... Panajër. Panajër, përveç Panajirit Po nuk i dërgon në për dyqane ose... Apo, a ke kërkesa mi që jashtë vendit, dhe më thonë, nëse dikush i kërkon këta diune... Shishe ndryshme, atë ka ndodhë, dhe më thonë. Sigurisht se po, ka pyetje, ka shumë... Po, do të me pas sasi. Edhe këtë këte e banë vetë, apo të njëmojnë edhe? Me gru. Gruja më thamë, une bile e bëjë atë pjesën atë malën, i bëjë e asia. Gruja dhe këtu, gruja. Une pa bile qoj makarona, ku t'jenë pyetje, po me verifikua se i gruni thamë, qërë po zotin që shashtë kalzam. Po, edhe këto, i kemi edhe këto gotat tradicionale, dhe me thonë, të të voglat. Nëse maj men këto gota se tashti alkoholin e pine edhe me gotat më të mëdhaja, po këto janë të dikurshme, të besart të generatat e vjetra të vogla janë sepse kanë qef me pi ma shpesh mi qu, dhe me thonë, një gotat edhe dolin. Jo me lbinje me asi, po me qu e la. Po, edhe këto paske edhe raki ftoni. E ftoni është një them ashtu, një frut i thot. Ashtu? I mirë është mu pjek, mu hanger, po sa është vështirë me bo raki të ftonit? Sa dush, alla, vështirë është, sa dush se nuk qetë. Unë s'ka lëngë, s'ka... Për shembull, për 100 litra, sa... 100 litra, që unë po ta bëj një krasim... Për 100 litra, po. 2400 kg... Ftoj, po? 60 litra raki. 60 litra, vetëm. Edhe atëri bjena e që ta ketë një çmim relativisht lartë, apo jo? Mirë, po. Ja, në 10 euro s'ka litër të unë. Në 10 lirë, po. Këto likeret janë... Cila shkon ma shumë ti? Shia e klientit. Për nëshë, une kove të fundit mollës jam të e pi shumë, vetë. Po. Atë sa pi e pi të mollës. Te restorane që e pëlqenë këtë që ka morë ngjyrën e dronit, do të thotë, shia një... A për në ishe kumbla... Kumbla është atë që kërkohet më shumë ti? Kumbla. Se thonë një gjysëm gotën me nxes mu pi, dezinfektojnë e fytin, dhe më thonë edhe ta, si the ma heret, e ndez motorin. Që le ta ngon që zëjefin, kush atëm po atëm një, le ta pin një gotë me nxez. Qfarit? Por mos të mërë, pa marë prasysh, anë edhe rrushit bonë, le t'jenë e pastë, le t'jenë jo me kësi farë, mos të thimë a fellë, le ta pin një gotë, kur s'merë andalë, andalë për thomone, se ta është e sërja ka, me nxez në i plaka, se t'i shka. Amo një gotë, jo ta një 2 e 3. Po, dhe me thonë një gotë për me i hapë sytë edhe mu zgju. Për zemër si do mashur, qarkullimin e gjakut. Mirë, do na të regosh pak, ta provin çfarë shije ka kjo e rrushit, apo na qëtë ka i gotë? Se di shka folë të tash pa pika njose. Po, ta shojmë, rakin e prodhume prej teje. Hajde, mirë se në kiri ardhë. Po. Dhe më thonë, kjo është rakia e mollës, të cilën... Këto unë e ti. Po, a? Desha në tonë me do. Po, në tonë. Kjo është e raki mollë. Po. Të cilën e ke bo vitin e kalum. Vitin e kalum dorën e parë, si thonë, e në pranë verë e kom bo, i pa në atje, e kom bo dorën e dytë. Ka i herë ndodhë që e boj edhe tretën herë, se nuk ka dorë kvaliteti që kom unë dëshirë. Po. E boj edhe tretën. E dhe me thonë, derisa ta binat cilësine e duhur. Po, me këtë dolli, të falenderoj që ishe pjesë e emisionit aktual, shpresoj që e vazhdon këtë lloj biznesi familjar që e ke, edhe të kesh sukses në punën tënde. Ta provojmë, gëzuar. Faleminderit të ekipit dhe të kës, gëzuar gjithve. Gëzuar edhe ty. Shikues nderuar, kaq për edicionin e sotëm të emisionit aktual. U lajmëruam nga fshati Stubull Epër me Vitisë e Malësisë së Garadakut tek konaku i Zef Simonit, i cili njihet në këtë anë për prodhimin e alkoolit dhe lloje të ndryshme të rakisë dhe likereve. Tani ju ftoj që qëndroni me programin e televizionit publik të Kosovës dhe qëndroni të përshëndetur nga unë Gjergji.